Tāpēc ar trīnču man dēļsē, vietam rakulūš mašt, nesakī fēmā, vietūrā, pārtīt zlānāt, siek šeštē lūti, kad čem drētu šumītis. Po, un jām da kaut, čo psemas me pas makīnen e mīr. Un jām da kaut, psemas me pas fēmnen. A man mënyr, ashtu që jo ta shfrizosh për një natë, apo të kalosh qastet edhe nesër nështa, ose mas 2-3 orve asë se njef, ose e haron që egzistojke. Edhe aty, elhamdule islami qënë përësit shumë të fortë dhe shumë të mira. Në pjele, unë shpesh thamë, se këtë pytje më bojnë shpesh, e pse ju 4 gratë edhe. Po mënyra tikësh haramit edhe asoj që na që tash e përmendëm makinën, alkohol, femën, mrena, vija, mas dy ave, tri ave, dëgjove, jo, aksidenti, umetu në vran, dy, tri, dy, shtët, islami aty me korregula cilët, ma vla, sa vjetë i ki, 19-18, po martohu, nuk ka liqë që s'mun dush me prit, shtu martohu e ki tani, me të natë mirat e ki, femën cilë e dana, bot gruja jote, me cilën e kryon familën, shëndasht, nuk di, nështa, edhe s'kam bash, në një përgjigje bash adekvate që duhet me, nënë sepse, është shtirë, është tema pak nga smuse edhe. Po. Duhet t'jemi kujdeshëm pak, asë mos më ofendu, asë mos më ofendu, asë një onë. Ndarja në islam është bura me bura, gra me gra, ajo, ka qenë edhe për para në shqiptari. Që tash me islam e kuptova që ajo datan me shekuj. E moda e boni që jo, boni edhe mu përzi edhe mu bo. Së pasam që unë që tash jam se kur në jetë ka, e di që bash aty ku nga bu shumë edhe shpesh erë kam bo, po inshallah duke lutë Allah.